Tash kur fara aty është drejt legjitime se cilit përfaqësues subjektit politik dhe vetë subjekte politike në një institucion të pavarur, kategori kushtetuese, siç është KQZ-ja, që për një subjekt politik, kushdo qoftë ai, por në këtë rast një subjekt toksik politik, kemi të bëjmë të gjithë e dim, i cili vazhdimisht që prej themelimit të tij si produktin i marrëveshje fatkeqe, marrëveshje që nuk ka qenë marrëveshje, me tiparet dhe elementet e saj që do duhet i kishte një marrëveshje bilaterale ndërkombëtare, po megjithatë fatkeqe dhe fatale sepse vazhdimisht destruksioni i këtij subjekti politik është i njohur për gjithë dhe subjektet politike, edhe për qytetarët, edhe për ata që dëshiron mbar globin ta kuptoj, dhe është drejt dhe ka marrë fund votimi, gjithsesi certifikimi, sepse një organ administrativ instancial ka prishur vendimin e KQZ-s, me sa di unë, dhe tani ankesa është e subjektit politik përkatës në gjykatën supreme, pra duhet kuptuar edhe ju mediat edhe kushdo qoftë që thjesht e drejta legjitime e përfaqësuesve të popullit dhe të subjekteve politike të verifikuar nga kuvendi dhe presidentja, në këtë rast antarët e KQZ-s, kanë të drejtë edhe të votojnë për edhe kundër dhe të abstenojnë. Nuk e konteston këtë profesor, por megjithatë ka pasur reagime të faktorit ndërkombëtar në lidhje me... Po le të ketë faktori ndërkombëtar, le të shiqoj punët e tij. Faktori ndërkombëtar fatkeqësisht reagon çdo gjë që dikush shumica pra, kudo qoftë në institucionet tona, bën një veprim që është në frymën dhe bindjet e tyre legjitime të sundimit të ligjit, që është njëri ndër parimet kryesore demokratike dhe të vetë Bashkimit Evropian, po edhe të atyre për te oqeanit, dhe natyrisht nuk është bërë kiameti, nëse votohet, është institucioni tjetër që e ka prish këtë vendim, është tjetri gjykata supreme që mund të veprojë edhe ajo ndryshe. Pra, çfarë kemi të bëjmë këtu? Ndërkohë që ne kemi pas agresion shtetëror të organizuar nga shteti i Serbisë, ushtria atyre dhe elementet paramilitare, militare, dhe ata nuk kanë reaguar fare, askush prej tyre. Madje kanë premtuar që sapo të mblidhen dhënat nga organet e ndjekjes do të japin ata mendimin e raportet e tyre dhe vlerësimin, është bërë edhe kallëzimi penal pas një vitjes së avonesë, dhe ka filluar procesi i gjykimit atyre që janë aty dhe atyre që janë mungesë, mbi 45, në fakt 100 asyrësh, ndërkohë që ata nuk reagojnë. Por çfarë është kjo? Ne jemi shtet sovran dhe me gjithë respektin ndaj secilit përfaqësues diplomatik, ata kanë punë tjera të bëjnë. Nuk e kanë për çdo gjë me qenë kujdestar se çka po ndodh në një institucion, sepse fundit institucionet tona janë autonome, ma tepër se kaq të pavarura me kushtetutë. Prandaj, unë nuk jam kundër reagimeve të atyre, askush nuk është kundër, por me të vërtetë është tepruar, reago për çdo gjë që është në dëm të shumicës, sepse këtu është në dëm të veprimet e këtij subjekti politik, që thash më parë toksike, janë dëm të shumicës së popullsisë, jo vetëm të komunitetit shumicë shqiptare dhe të komuniteteve tjera jo serbe, po dhe vetë dhe më shumë se kaq të komunitetit pakicë serb në veri dhe gjithandej Kosovës. Prandaj duhet të kenë vlerësime secili prej nesh, pa dashur që të përkeqësojmë as të humbim besimin, as të targetojmë, as adresojmë askënd, se ata janë miq tanë, po vërtet ata i kanë punë tjera, le ta kenë parasysh konventën e Vienës ata zotërin. Konventa e Vienës thot diçka tjetër se çka duhet bëj përfaqësuesi diplomatik në një vend sovran. Profesor, dua të marrë edhe një çndrim nga ju, si e pat ju këtë pjesën e